Pandemia na dha shumë arsye të rimendonim ambientet ku punojmë dhe jetojmë dhe të pyesim veten se çfarë duam ne prej shtëpisë tonë. Duke shbiriluar telefonin ditën e djeshme, pash disa foto që i kisha shkrepur dhomës time të ndenjes dhe kur i pash, u surprizova se sa shumë gjëra kisha. Foto familjare të vendosura në korniz, libra, revista Living, një tavolin që nga fëmijëria ime dhe të themi disa rajqe të tjera. Unë mund të bëja një pastrim të madh, mund t'i hiqja të gjitha këto, por në qoftë se do e bëja, ajo nuk do t'ishte më shtëpia ime. Dhe kjo është ajo që dua t'ju them sot, të bësh shtëpinë tënde në mënyrën tënde. Dhe është shumë kënaqësi që t'ju prezantojmë çdo javë apartamente dhe projekte arredimi të realizuara në Shqipëri. Duam që kur të uleni përpara televizorit dhe të shikoni living room, të merrni inspirim. Do të shkoj tani në Gjirin e Lalzit për t'ju treguar një vil plazhi. Atje më pret arkitektja Viola Cenko. Jemi gati të nisemi për në Gjirin e Lalzit. Në kompleksin San Pietro do të kemi mundësinë sot të shohim një vil e cila do të ketë shumë elemente për t'ju befasuar. Faleminderit. Mbërritëm në Gjirin e Lalzit me këtë kohë të bukur, rrugën nuk e ndjeva as pak. Kjo është vila që do të prezantojmë dhe arkitektja Viola duhet të jetë duke më pritur. Shkojmë. Viola, përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se të gjej, sa mirë që më bërë mbarë sot të vi këtu në Gjirin e Lalzit që nga kaq qetësi, kaq këndshëm, kaq bukur. Në fakt, mezi po të prisja dhe unë ty, mirë se erdha. Faleminderit, po duket. Bruna, mezi po të prisja me në çaj, unë në fakt e kisha filluar, ja ku është edhe për ty. Faleminderit shumë. Mirë se erdhe. Edhe nisim bisedën me njëherë në këtë obor kaq të këndshëm. Një vilë që pas ka një obor shumë të bukur. Vila është organizuar në dy kata hapësirë, ne sot të prezantojmë vetëm katin e parë, ka pjesën e oborit që vazhdon edhe në pjesën e pasme të shtëpisë, madje do shikojmë edhe dhoma matrimoniale cila lidhet me oborin direkt nga jashtë. Do t'ju tregoj direkt hyrjen, duke qenë se futemi më një herë në shtëpi nga pjesa e parë me oborit. Dhe pastaj do vijojmë edhe me dy dhomat e tjera. Po presim që t'i shohim me shumë kuriozitet. Ne do të shohim e do të prezantojmë vetëm katin e parë të kësaj vile. Vetëm katin e parë do prezantojmë sot. Kati i parë është rreth 70 metër katror, ka një funksion bazik të salon gatim që janë në një hapësirë të dyja së bashku. Kemi edhe dy dhomat e fjetjes, njëra është matrimoniale, tjetra është dhoma e fëmijëve. Në pjesën e salonit do shikojmë që në momentin e hyrjes që direkt në nuk po e shohim kuriozitetin. Më lër me këtë kuriozitetin për ta parë, sa mirë që vendose të më surprizosh edhe nuk më dërgove paraprakisht asnjë foto, asnjë video që ta marr atë emocionin e parë të gjallë. Kjo është një shtëpi e dytë. Kjo është një shtëpi e dytë për klientët tanë. Në fakt është shtëpi plazhi, është trajtuar e gjitha në ngjyra, tonalitetet, në shijet e një plazhi që është afër detit. E shohim? E shohim një. Ua, Viola, sa ngjyrat bukura paska, çfarë harmonie e ngjyrave, të materialeve, të detajeve. Shumë komplimenta. Faleminderit shumë, më pëlqen shumë reagimi i parë që të jep ty si një shikuese e jashtme. Gjithsesi edhe klientët kanë pasur pothuajse të njëjtin entuziazëm në momentin e realizimit të gjërave, duke qenë se dhe ata na kanë ndjekur hap pas hapi në gjitha proceset e punës. E merr më njëherë këtë ndjesinë e një shtëpie që është buzdetit, ta japin ngjyrat edhe lehtësia, freskia e materialeve. Shumë e vërtet, shumë e rëndësishme gjitha detajet që janë
përdoru. Gjithsesi them se do i prekim të gjitha nga pak edhe do i diskutojmë nga afër bashkë. Me kënaqësinë më të madhe, ne prandaj jemi këtu sot. Patjetër. Çfarë rehatie në zonën e ditës? Ulu të prez. Kjo është zona e ditës, e organizuar në këtë formë. Atëherë, këtu është zona e ditës, momenti hyrjes që ne sapo futëm. Kemi të organizuar këndin e gatimit, tavolinën e ngrënjes dhe ndetjen. Është shumë e rëndësishme që funksionet të jenë realisht parësore dhe kryesore që një shtëpi të ketë funksionin e duhur. Çfarë ndodh? Me klienti kemi pas shumë diskutime se si e dëshiron pozicionimin, uljen e tjerë tjerë. Por ne marrim parasysh faktin ku ndodhet shtëpia. Shtëpia ndodhet buzdetit, pamjen, vetratat, të gjitha hapësirat, të gjitha kushtet teknike që ne i kemi gjetur gjysma të realizuara, e kam fjalën për ndërtim objekti. Në këtë moment ne kalojmë në ulje me dy divan që organizojnë në një farë mënyre uljen lë me pamje nga vetrata. Po ta shikoni, vetrata është e gjitha e hapur pozicionimin. Po, dhe në moment që ngrihet grila, ka pamje siç e pat hyrjen e vilës, buzrrugës. Gjithë pjesa e shtuar me bar, që nesër pas nesër mund të bësh një barbecue, diçka të tillë që mund të organizosh. Kjo është ideja. Ballore kemi televizor, në shumë rëndësishëm që të kemi shikimin në çdo moment. Kjo, pastaj kalojmë. Për ata që e preferojnë edhe nëse do të ketë kohë, edhe për televizorin në një shtëpi të dytë, në një shtëpi pushimi. Është e vërtetë që është buzdetit, por nuk duhet të mungoj. Nuk duhet të mungoj, patjetër. Edhe duket që e kanë vlerësuar edhe ka zënë ka një sipërfaqe të konsiderueshme dhe një vëmendje shumë të madhe që i keni vënë. Dy tonalitete të ngjyrave që dominojnë, është e bardha dhe deti. Deti. Ishte dhe kjo është një ndër tonalitetet që merë deti në gjyrin e lalzit. Realisht ashtu është. Ne jemi ndjerë me fat nga preferenca e klientit që donte të qëndronte në ngjyrat e propozuara. Megjithëse edhe ata e kishin me dëshirë të tillë që mos qëndrojnë në një shtëpi të thjeshtë monokrome, duke qenë se shtëpitë parsore në jetën e përditshme i duam sa më të qeta, donin që plazhit të jepnin vëmendjen e plazhit. Kështu që kemi kaluar në ngjyra të thella deti, me një kontrast të së bardhës që të krijoj atë atmosferë në këndshme. Në living room dominon materiali i drurit. Drurit, po. Kryesoria është që kemi material druri, edhe tekstili, po ashtu duke shikuar edhe tapetet, edhe jastëkët, edhe mbulesat e divanit, janë tekstil i butë që e pranon deti, e pranon edhe ambienti ku jemi. Ka qenë një propozim i të zotëve të shtëpisë, apo keni insistuar ju që të ketë këto materiale? Në fakt gjithmonë është diskutimi, është shtëpi deti, kemi rërë, kemi këto plurat e tjerë tjerë dhe synojnë në divane lëkurë e tjerë tjerë. Por jo, ky rast nuk ishte i tillë, donin tapiseri, e donin ato ngrohtësinë që të jep tapiseria dhe veshja e rrobës. Kështu që ndaj kemi qëndruar në një tapiseri. Dhe e favorshme për ne ishte edhe tonaliteti ngjyrës që ne mund ta përzgjedhim pastaj, duke qenë se tregu të ofron një lloj shmërie të pafundme. Ju si profesionist, cilin material sugjeroni për shtëpitë e plazhit? Për shtëpitë e plazhit e rëndësishme është komforti si fillim. Pastaj duhet shikojmë edhe kushtet klimaterike, se sa larg shtirë mban shtëpia në momentet kur nuk e shfrytëzon, po themi gjatë pjesës së dimrit. Kështu që propozojmë një të mesme të artë, edhe funksion, edhe komoditet, edhe po ashtu të jetë funksionale që mos të dëmtohet në momentet kur shtëpia nuk është ajrosur e mbyllur gjatë gjithë vitit. Si zgjedhja që është bërë në këtë rast? Në këtë rast, po. Po kuptoj se keni vendosur balanca mes orendive të cilat kanë një kosto të caktuar, edhe këtë e ndjej, me disa orendi, objekte të tjera të cilat ndoshta nuk kanë një kosto shumë të lartë, por që harmonizohen me njëra tjetrën. Është vërtet në fakt që kemi pasur një lëvizje tek çështja e kostove. Çfarë kemi propozuar për klientin, që gjërat e megastrukturës, që do të thotë në lyrje të mureve, në investimin e ndriçimit, që realisht është shumë e rëndësishëm në interjer dhe në shtëpi, në këndin e gatimit, që është një pjesë shumë e rëndësishme dhe jetë gjatë, të investojmë gjërat cilësore. Pastaj në elementë të tjerë të vegjël, siç janë po themi mobilja e televizorit që është disi më e vogël, ose tavolinat e mesit, të jenë edhe me kosto më ekonomike, për arsye që në një moment nëse të bezdisen, nëse ju mund t'i ndroni pa problem, domethënë
në të njëjtin format, dimension, ngjyrë, po themi, duke qëndruar në po prap në linjën e apartamentit. Ti japim vëmendjen e duhur ndriçimit, edhe ndriçuesve të përzgjedhur absolutisht për komplimenta zgjedhja e materialit të tyre, më mirë se kaq nuk mund të qëndronin në këtë shtëpi edhe prej kontrastit që bëjnë me ngjyrat, por veçanërisht materiali kaq delikat, kaq i brisht që thret natyrën. Gjithashtu, favori madh i kësaj vile është se drita natyrale hyn natyrshëm edhe vetratat janë shumë të mëdha, por keni punuar në disa nivele. Atëherë, ndriçimi është në disa nivele, ashtu siç edhe ju e thatë. Kemi ndriçimi kryesor që përbëhet nga dy abazhurat. Njëri është i përqendruar mbi tavolinën e ngrënjes dhe tjetri mbi ndëtje. Ndërkohë, kalojmë në ndriçimin e dy sekondar, që do thotë në një moment kur ju doni shikoni një film, doni të pini një gotë verë, të jeni pak më qej. Një atmosferë më romantike. Ulim ndriçuesat kryesor dhe kemi një ndriçues të vogël detaj. Kemi shiritin LED, kemi spotet që njëkohësisht të ndihmojnë edhe në pjesën e gatimit. Gjithsesi gatimi ka dhe shiritin LED që e ka funksionar kryesor që duhet të jetë për sa i përket gjithë pjesës a anvisës kur gatuan. Kemi detaje të tilla siç është biblioteka këtu që i kemi vënë elementin e dritës për t'i kushtuar pak rëndësi pijeve, gotave për të rënë pak më shumë në sy. Po, është e vërtet që merr një pamje krejt tjetër me elementin e shëritit të LED-it që keni vendosur. I ka dhënë një vëmendje edhe duket sikur gatimi ka një mbyllje fundore të këndshme. Jo ajo fleta e drejtë e mobiljes që zakonisht shikojmë, por i kemi dhënë jetë me pamje nga sallon. Dhe duket që është një kuzhinë e investuar, nuk është një kuzhinë që thjesht mund të përgatitësh diçka të vogël. Duket që të zotët e shtëpisë e shijojnë kohën e qëndrimit këtu edhe anvisa e ka pasion edhe kënaqësi gatimin. Them se po, afrohemi që të shikojmë në detajet. Ashtu siç po bisedonim me ta Anvisa, donte që të kishte një gatim funksional në rast të parë dhe pastaj mos të lodhej edhe shumë gjatë gjithë procesit të gatuarit. Normalisht ka ardhur për të çlodhur. Absolutisht, kjo ishte parasoria. Atëherë, si fillim, në këndin e gatimit e rëndësishme dhe parasoria është që Anvisa mos të bëj shumë ecejakje. Ajo duhet të plotësoj një trekëndësh të thjesht ecje që edhe të kryej funksionin e gatimit, po edhe mos të lodhet, mos ta ketë frigoriferin në cepin tjetër të shtëpisë. Kështu që ne kemi realizuar. Ja, këtu kemi frigoriferin, merr perimet, kalon në pjesën e lavamanit, bën procesin e larjes, procesi prerjes dhe procesi të gatuarit. Pra le të themi në 1 metër e mbulon të gjithë nevojat e saj për të përgatitur diçka të shishme. Ose të shpejtë. Edhe të shpejtë. Fantastike, fantastike. Dhe patjetër që keni menduar për funksionalitetin së pari, por estetika më lejo të them që është në të njëjtin nivel. Po e nis komentin edhe impresionin që është po banko. Banko e gatimit druri. Në tonalitetet e ngjyrës së drurit. Çfarë materiali është? Janë materiale të gatshme, të fortë, ta rezistente ndaj ujit dhe ndaj nxehtësisë. Kështu që janë provuar më para, kanë rezultuar shumë të mira. I vazhdojmë dhe i përdorim. Ka dhe variante të tjera absolutisht në kuarc, në banko akoma më të thjesht, në imitime të MDF-ve, variante të ndryshme. Gjithsesi kjo ka pas një kosto të mesme dhe një përzgjedhje të teksturës, po ashtu edhe të stilit që neve na duhet për gjithë komponentët e shtëpisë. Atëherë, në pjesën tjetër të gatimit çdo gjë është funksionale. Siç ndodh në pjesën e sipërme, zakonisht shkon e lartë deri në tavan. Ne kemi kaluar në një kapele, po i them, të mbyllur në volum 60 cm e dalë dhe e lartë deri në tavan. Është pjesë funksionale, jo e përditshme, që ta kapësh shpesh, të duhet diçka për të hypur, por është magazinim. Po ta shikosh, është që përdoren kur vinë miqt në shtëpi, se të gjithë ne kemi në shtëpitë tona të paktën 2 apo 3 sete që i përdorim vetëm kur vinë miqt. Ndoshta rrallë mund të ndodhë. Duhet një vend i tillë në shtëpi, në kuzhinë, që të mundet ti magazinoj, ti mbaj ashtu siç duhet. E gjitha kjo ka shkruar njëshi e domethënë të bashkuara edhe funksion,
por edhe estetika. Po ta shikosh nga këndi i shtëpisë, gjithë këndin e gatimit kemi një mbyllje të konturuar me pjesën e vinotekës dhe me pjesën e frigoriferit që i balancojnë të dyja krahët. Kishim edhe mundësinë për të kaluar në kolon, furrë, mikrovalë, të gjitha mundësitë alternativa ishin, por janë përzgjedhur element funksional. Mikrovala nuk përdoret atë shumë në këtë shtëpi. Kështu që kemi kaluar në gjëra të thjeshta pastaj. Bukur. Lavamani? Në kratë të lavamani gjithmonë qëndron lavastovilja. Aha. Për komoditet, shplanenët vendosen dhe po ashtu ngrihen, vendosen pjatat në vendin e vetë. Duke që i kanë pikëqyrur dhe i kanë ndjekur e zonja e shtëpisë punimet. Ka qenë... Ne në studio e kemi kompletuar procesin e punës së bashku me zbatimin. Kemi grupin e punës, po ashtu klienti është gjithmonë në DNI të çdo gjëje që po shkon në shtëpi, si po ecin punimet. Me e-maile, me foto, të gjitha këto i realizojnë. Dhe, tryeza? Atëherë, në tavolinën e ngrënjës, material druri, me këmbët në tekstur druri, karriget nuk janë me tapiseri në këtë rast, të jenë më komode për tërheqje, për prekje, për larje, ndërsa në pjesën e uljes kanë pjesën e inkilit, imitimi lëkurës, që të jeshtë sa më komodë gjatë procesit të ngrënjës. Një tavolinë me kapacitet... I let i rërës. I let i rërës, në besh të let të let, sa mos të jetë e bardë pare që të vretë sytë. Dhe po i kthej edhe njërë sytë tek të ndryquesi? Ndryquesi. Dhe materiali? Materiali kashtores, i vendosur, mbi ngrënje, në moment që kur hapë përqëndroj drita aty dhe... Dhe jep gjithë rëndësinë nevojshme. Viola, sa interesante që edhe mobilja e ka ngjyrën identike me atë që keni zgjedhur të kornizoni disa prej faqeve të mureve. Atëherë ne kemi tentuar që të qëndrojmë në të njëjtin tonalitet, që do thotë me kodin që kemi lyer muret, kemi lyer edhe mobiljet. Po, më desh që ti shikoja nga afër se cila pjesë është mobilje dhe cila pjesë është lyerje. Janë shumë të njëjta, janë shumë të njëjta dhe është shumë e vështirë ta dallosh diferencën mes tyre. Realizimi është pothuajse 100%. Kjo është pjesa e vinotekës që e diskutua më parë, është shumë e rëndësishme që t'i jepe një kënd vinotekës, sepse vera gjatë verës konsumohet. Gjatë verës konsumohet verë. Kështu që ishte e rëndësishme. Ka akoma pjesë për t'u mbushur, ndoshta edhe ndonjë libër se i shkon sezonit, kështu që do, ky është këndi i relaksimit, po themi, verë dhe libër. Duke u jetuar edhe duke u plotësuar me pijet e preferuara, por edhe me librat e dashur gjithashtu. Një moment që dua të ndalem, sepse e meriton vëmendje në çdo shtëpi, ato kfinat, ato cepat, mënyra se si një arkitekt i vlerëson, tregon shumë për punën e realizuar në të. Realisht, edhe i referohem këti këndë, realisht, që të ndihmon në lehtësin edhe fluiditetin e gjithë dinamikës edhe lëvizjes. Qëfar ndodhë në përdishmëri, kur ne jetojmë në shtëpitë tona, pa e kuptur, prekim atë murin pa fund, u bëpis, unë lyha para 6 muaj, shua qëfar këndodhë. Ky ishte këndi më ekspozuar që do preke her pas here. Në ndodhë gjithve në shtëpi që kemi nga një rrit të tillë muri. Ky është këndi me trafikun më të madh në shtëpi. Po, prandaj kemi kaluar në një veshje të tillë MDF, me këto vrima që mos të duke e mbufatur e mbyllur totalisht, dhe njëkohësisht e ka kornizuar pjesën tjetër të salonit që paralelizohet me lyerjen e bojës në pjesën e televizorit. Dhe nuk ka asnjë problem, sepse në këtë mënyrë si e keni zgjidhur ju, nuk do të ketë asnjë episod, nuk do të duhet që kjo shtëpi të lyhet kaq shpesh. I gjithë korridori si një ekspozitë e vogël me vepra arti të cilat sjellin aromën e detit. Klientët janë kujdesur veçanërisht që t'i mbushin muret nga të dyja anët me detaje të tilla, me pasqyra të vogla me kashtore, me guackat e detit, me yjet e detit, pashu edhe ai momenti aty me spirancën. Do të shkojmë në dhomën e gjumit? Shkojmë. Viola, çfarë fati të zgjohesh në mëngjes në këtë dhomë. Minimaliste, po një bardhësi që të mbush shpirtin me përzgjedhje të veçanta, të materialeve që qëndrojnë plotësisht në harmoni me natyrën, e cila është për te xhamit, për te fasadës.
E kemi sjell edhe pak këtu. E po. E kemi sjell edhe pak këtu. Atëherë dhoma është, siç e ju e that, fine dhe minimaliste në detaje. Nuk kemi ato krevatet standard të mbushur me tapiceri, është krevat i thjesht, druri, mund të ishte krevat me linja metalike. Gjithsesi ne kemi qëndruar në këtë nivel edhe investimi, po ta shikoni në këtë rast. Dhe letra e murit e përsjellur që të ketë elementin e tonalitetit të sigjelbrës, që sjell gjithmonë shumë gëzim, unë duhet ta pranoj, është ngjyra ime e preferuar. Atëherë letra e murit qëndrojmë në tonalitetet e natyrës, të qeta ashtu siç vjen natyra dhe nga vetrata, nga drita që futet brenda. Thjeshtësia që jep letra është, domethënë këtu këtë kemi të trajtuar bojë dhe letër. Nuk kemi kaluar në elemente të tjera më të ngarkuara. Me ndriçusat që qëndrojnë mbi komodinat përkatëse, pa kaluar pastaj në element të tjerë të varur të ndriçimit. Po ashtu ndriçusi këtu është linjës e kashtave në gjithë shtëpi. Goxha luminos, ëh? Merë vëmëndje edhe kryon një kontrast shumë të këndshëm e të bukur me të bardhën, por edhe me drurin që dominon në këtë dhomë shumë në harmoni. Ideja e madhësisë ndriçimit ishte shumë e rëndësishme, sepse tregu të ofronte madhësi të ndryshme, të mdhaja, ne donim diçka të vogël të mbledhur, as mos të duke e voskël atje e varur, as mos të duke e madhe, kështu që, okej, me këtë zgjedhje shkuam mirë. Dhe këtu jemi në dhomën matrimoniale. E dhoma matrimoniale, po. Kemi edhe një tjetër dhomë gjumi për të parë? Kemi edhe një dhomë tjetër të dy fëmijëve. Mrekulli! E gjenë bërësërish. Si të duket? E këndshme, minimaliste edhe kjo dhomë. Abazhuri më pëlqen veçanërisht. Edhe kuptoj se jo gjithmonë që duhet të investosh shumë apo duhet një kosto shumë e lartë për të padur rehati edhe estetik. Këtë që sa poste e vërteton fix kjo dhomë. Qëfar ndodhë është dhomë fëmijësh? Duhet i apim ngjyrat e veta, në tonalitetet e veta, por duam edhe kostet e ullët. Në këtë rast, ne kemi bërë vetëm loj me bojra. Si shikojnë muret, në këtë pjesën është lyer në mënyrë të shregull dhe në këtë pjesën tjetër po ashtu. Ndërkohë, koka e krevatit, duke qenë se mbështetet në dritare dhe nuk ka një vëmendje që kjo është koka e krevatit, kemi përdorur këtë prerje në bojës edhe në mure, edhe në tavan për ta thirur që këte është drejtimi i kokës. Pra kemi forma geometrike, po, forma geometrike, të cilat kryojnë këtë lojën edhe dinamikën e dhomës dhe të kryojnë edhe për shtypjen dhe t'japin djesin se është një dhomë më e madhe në metra katror, se sa është në të vërtet. Ashtu është. Në fakt, ka ca detaje të papërfunduara, dy sergjena këtu, një këtu mungojnë libra detaje të vogla, por që këto do mbeten kur filloj sezoni ri i plazhit. Këto i dini vetëm ju, nuk ndihet asnjë mungesë në këtë dhomë, okay. Dollapi është kogja i madhë mjaftueshëm për të dy fëmijët, është edhe një mobilje pranë krevatit për të vendosur një libra. Është funksional. E gjithë shtëpia është me parket. E gjithë shtëpia me parket, që është përdorë një parket cilësor në gjithë shtëpinë, përveç tualetit kujtuar. Përveç tualetit që do të shkojmë ta shohim tani. Shkojmë. Gjolla, po duket kogja e madh. Tualeti është i madh, por është edhe efekti dritares, sepse fatmirësisht kemi tualet me dritë. Ajrimi si fillim, po ashtu edhe drita, pastaj që ta jep atë efektin e madhësisë. Duhet parë si fat kjo në ditën e sotme. Absolutisht, shumë rëndësishme. Shkojmë në lavanderi? Sa mirë për zonjën e shtëpisë që ka edhe një ambient të dedikuar asaj rrëmujës, të cilën ne duhet ta menaxhojmë gjithmonë. Shumë rëndësishme. Atëherë, Bruna, kjo është pjesa më e rëndësishme e shtëpisë që mendon çdo anëvisë që është shumë e rëndësishme. Është lavanderia, është magazina, si të themi, që mbledh gjithë atë pjesën e rrëmujës së shtëpisë. Në fakt, si hapësirë nuk ishte planifikuar në ambient. Kuptoj, ka qenë kërkesë të zonjës së shtëpisë. Nëse nuk ishte mundësi,
pa prishur si përfaqet e tjera, pa e marë funksionin nga pjesët e tjera, ne të nxjerrim edhe një lavanderi. Po si e zgjidhët? Ju ku keni marë si përfaqe? Keni marë nga pjesa e kuzhinës? Nga kuzhina, kemi prekur pak pjesën e kuzhinës, por nuk i ka humbur asnjë funksion kuzhinës, i ka të gjitha pajisje gjërat funksionale dhe kemi nxjerrë këtë lavanderin këtu, e cila i përmbush të gjitha funksionet dhe përmbledh të gjitha rëmujat, po themi, duke qenë se jemi në plazh, kemi shumë gomordare, gjitha këto gjërat e plazhit me radhë. Po, kjo ka ndikuar që ky korridor të jetë pak më i gjatë? Jo, sepse ishte tualeti ka qenë një mënyrë kryesore që ne nuk e kemi devijuar. Është mirë mos të bëjmë devijanca. Aha. Në tubacione hidraulike, në punime të thella, kështu që nuk kemi lëvizur. Gjërësia e korridorit mbetet një gjërësi mesatarisht e kalueshme, pa u penguar. Aha. Dhe e bollshme, kështu që korridori ka të vetën hapësirë, ndërsa lavanderia e gjitha me dollape në tre brinjët e saj. Perfekt. Viola, cila ka qenë sfida më e madhe me cilën u përballe në arredimin e katit parë të kësaj vile për të cilën je vërtet krenare që ja ke dalë? Gjëja kryesore që kemi parë që në fillim ishte që ne kishim gjendjen të ndërtuar, që do të thotë infrastruktura ishte ndërtuar dhe ne duhet të punonim mbi këtë infrastruktur pa bërë ndryshime të mëdha të rëndësishme që të prishnim të shëmbim etj. Etj. Dhe njëkohësisht të plotësonim për klientin të gjitha nevojat, funksionet, kërkesat dhe dëshirat që ato kishin. Mendoj që këtë e kemi realizuar me sukses, klienti ka qenë shumë i kënaqur, duket edhe nga pranimi që ne të bëjmë edhe një xhirim në shtëpinë e tyre. Duket nga një anë është një lehtësim i madh që të ketë, nga një anë duket një lehtësim shumë i madh që të kesh një objekt ku do të punosh sipër dhe gjithë kornizimi është realizuar, por nga ana tjetër ju arkitektët sikur e doni atë fletën e bardhë që të hidhni punën tuaj. Absolutisht, të dyja janë shumë të rëndësishme, por biseda me klientin t'i qartëson të gjitha këto ide. Në qoftë se ai vjen me një ide të qartë, kam X kosto të caktuar, ne qëndrojmë mbi ato kosto, edhe para për të dhënë funksion, po e dyta për ta kënaqur atë në gjithë dizajnin që do bëjmë. Më vjen shumë mirë edhe më vjen shumë mirë që e dëgjoj që klientët janë shumë të kënaqur, unë kënaqja shumë. Faleminderit shumë për të gjithë këtë shëtitje dhe këtë paradite të këndshme. Të falenderoj edhe unë. Shumë kënaqësi. Do të takohemi në punë të tjera, po kaq. Faleminderit. Të bukura. Faleminderit. Ndërkohë un po kthehem në studio. Mirupafshim Viola.